Gjithë ai sekret i të thuaj që kemi 5000 apo 5000 ca delegat, këtu qëndron, sepse ata i ka votuar të gjithë, dhe pastaj duke i marrë për telefona nga 10 herë që të vijnë e tjere tjere, të shkojnë do me thëmë për nesër e këshu me ratë. Mirë po ka një problem që edhe nga ata që kanë pas registruar emrin e tyre, pra kanë plotuar formularin për datën 11, një pjesë e mirë e tyre nuk do të shkojnë në nesër, pra arsye nga më të ndryshmet, por nuk e kanë me qefë, se kanë me qefë sepse nuk i kanë, nuk kanë qenë tërësisht të lirë kur kanë firmosur atë formular, pasi kanë qenë në lutje dhe pashteshme, si që kanë thënë njerë në emision, nga drejtuesit e PD-s lokale dhe deputetit një konsisht. Kështu që... Lutje dhe kjo eufemizëm për presion, apo lutje? Kjo, nuk them do presion, se të bësh presion duhet kesh pushtet, kur nuk kanë pushtet qatë presionit do të bësh, por i kanë lutur. Në gjartë. Papan, hajde, duhet vishë, se nesër dhej do marim pushtetin, do bëjmë atë, do bëjmë këtë të kësaj kategorie. Kjo thua tjerë situata në Gjirokastër, me gjitha të baliu thot që nuk është këshu historia, apo jo? Êshtë qesharake fare, me gjitha këtë budalliqe. Pse? Që jenë të e partë e fundit. Më shumë se qesharake, më shumë se budallëk, por jak ke këshu është. Jaku i ke këtu, është e spëjapim me emra, është e ose ndaje, këse unë me zhumë që nuk funksionojë. O ndaje, o flasu në fletë. Ja, ta dëgjojmë dhe baliun. Të gjitha beqat, kush ka marrë beq dhe që e ka emrin aty, që t'i dali emrin aty, ka dhe i foto me kartën e identitetit. Nuk jam marrim do të kartën e identitetit. E këthe ndot nga ta shikoj kamera? Të shofin numrin e kartës identitetit. Gjdo beq ka dhe kartën e identitetit. Kush është kjo person që... Kjo është beqi? Antari kërësis Gjirokastës, kjo është Shpati Bojo. Ja mund të flasë i vetë të thotë si shkumë. Jo, një minutë, një minutë, prit, një minutë. Ja, një, okej, ja, duro pak të mbaroj, më falë, duro pak të mbaroj baliu në studio edhe do këthejmë të du, ka. Ka bi 15 deklaratat mijat, ku kam deklaruar që Begja jam përgatitur për 7800 antarë. Këti djalit, Begjën në gjepë nuk ja fut do të njëri me zorë. Zbesoj. Po e pati marë, e ka marë Begjën vetë. A është Begja që i është dhënë. Për 7000 edhe për Hollandin e kam unë Begjën. Është antar i Këshillit Kombëtar, kemi Begjën dhe për Hollandin. Për gjithë. Kush ka dash ta marrë Begjën, e merë. A i që konfirmon është a i që ta qonë dhe foton me kartën e identitetit. Për të konfirmuar, sepse duhet të dalin të gjithë emrat në ekran që t'jenë transparent cili po hynë nga delegatët. Dhe mund të vi njëri me një kartë, me i Begjë atje dhe thot ka ardhë filani, për mos patur këto probleme, ka dhe kartën e identitetit. Dhe është për çdo delegat që do të vi atje 5200. Dërko! A që janë, 5200 janë? 5200, 5300, nuk e di unë sa janë fiks atje, po janë bi 5000 delegatë. Tani, kemi një deklaratë sot, të Gazbardit që ka dalë me ca emra. Brënda 20 minutash, 14 persona kanë shkruajtur që është zotriq më përmen mua emrë. Dhe më një nga ata, që mund të nxjerrim këtu live me që po flasim për të bërë dhe show këtu, një nga ata... Jo, s'po bëjmë show, ne jemi duke... Tani, një nga ata bën statusin që më ke përmendur emrin, dhe një ditë për para zotria, kishte postuar madje dhe Begjën, që unë po nisem për ndatë 11. Dhe sot i përmend emrin Gazbardit, a i detyrohet të shkruaj që dash steri, detyrohet të shkruaj që shprej dinjatën time, që disa njerëz më përmendin emrin atje, po të njëjtën gjë me Giuliano Guçën, po të njëjtën gjë me të tjerë delegatë që kanë me atë të Sarandës, po të njëjtën gjë me të brënda 20 minutash. O zotëri, jo delegatë, ta s'kan 5000 antarë me vete, që atë delegatësh? Këta që po flasin këtu, Lul Basha, ta kanë 8 vite që e thot edhe vetë Rolandi. Lul Basha dhe manë parti Sali Berisha. Apo jo, 8 vite kemi që e gjëmë këtu. Edhe sot vazhdojmë të thonë prapë. Po pse e mbante Sali Berisha? Se kishte Sali Berisha demokratët. Apo jo, që s'kishte si e mbante? Që që demokratët po thua janë me Sali Berisha. Tani nga ju doli juve logaria që ka Lul Basha me i forë. Atë po t'ishte që nejë me i forti mbante a i Sali Berisha, jo Sali Berisha, lukashën. Jo 5000 delegat, po po të them, as 5000 antarë dhe prandaj, do shkojnë t'a bëjnë atë
antikuvënd, se po mos ishte 11, as kishte 18, dhe prandaj e quaj antikuvënd, se tha njerë që s'do bëj, prandaj do shkojnë ta bëjnë me një sallë të vogël, ka rrezik e bëjnë te turbina, se 200-300 veta mundin mbledhin, po me pak sforco, por kaq mund mbledhin këta. Delegat, nesër është në orën 10 te stadiumi Qemal Stafa. Okay. Dhe më fal, prit. Dhe të gjithë njerëzit që do hyjnë aty, nga i pari tek i fundit, nuk është bërë dhe nuk do bëhet as në 18, pavarësisht se ne po e bëjmë, po këta s'do ta bëjnë, se s'kan çfarë tregojnë. Nuk ka transparencë më të madhe. Karta e identitetit po, bexha po, lista e delegatëve po, të korrikut ë, të kuvendit që ka bërë Lulbasha. Dhe për t'i kthyer një përgjigje që e ka bërë deklaratën. Si do verifikohen këto, se jam kurioz? Sepse listën dhe është në sistem, lista e kuvendit të fundit. Jo, si verifikohen këto ato nesër që do jenë aty? Po, ne, me bexhën dhe me kartën e identitetit. Po, si bëhet transparente? Si bëhet? Po mirë, se atë e kontrolloni vetë juve. Kush jo, si kontrollojmë ne, do ta shihni live ju atë. Po ku si me skanera? Sa janë? Jan 5200. Bexha ka barkodin. Po pra, jan 5200. Një minutë, jo vetëm kaq. Për mos krijuar keq kuptime, se atje mund të ketë dhe të ftuar, për mos krijuar keq kuptime, zona e delegatëve është në pjesën e poshtme të stadiumit, që ka një hyrje komplet tjetër, kurse zona e të ftuarve është në pjesën e sipërme të stadiumit, ku ka një hyrje komplet tjetër. Qartë, tani 5200 veta do futen nga... Dhe për të ftuar një gjë tjetër, se disa prej atyre unë i kam miq, dhe për shembull, Genti Çela në Pogradec. Genti Çela në Pogradec, sekretar organizativ, është marrë me mbledhjen e firmave. Del gazi sot dhe i përmend dhe emrin për datën 18. Toja Qesharaka, ai është marrë, është një nga pjesëtarët e grupit të punës. Shkojnë të dyja ato. Po nuk shkon me asnjë, ka bërë statusin ai, o zotëri, çmo përmend emrin, jo vetëm që zvi atje, po unë s'të takoj. Kam refuzuar të takoj, e kam refuzuar, ka dash bëj takim atje. Nuk ka bërë dot takim. Dhe e ka bërë publike zotëria, nuk është e fshehu, e ka shoqëruar probabilitetin që shkojnë edhe te 11. Jo, nuk shkon fare, e ka bërë publike, nuk vi, nuk e kanë pritur as në takim po gradesa. Nuk e presin. Ka dilli për shkakun do shkojë edhe te 11 apo te 18. E ka bërë publike, ke statusin këtu, nuk ka pse të krijojmë hipoteza kot. E ke zezë mbi të bardh, është në të gjitha media, dha dhe intervistë për një televizion tjetër. Për syrin. Po, intervistë tjetër. Dhe tani këto krajgjuzliqe, pavarësisht se ne mund të diskutojmë pafund, këto marrin fund nesër.